Ka përfunduar pak më parë ndeshja miqësore kombëtare shqiptare të futbollit me Bullgarinë. Dhe pikërisht me rezultatin e saj, na një tani gazetari i Unisportit, Endi Tufa. Në mbrëma, sa po ka përfunduar ndeshja miqësore me Shqipërisë dhe Bullgarisë, sërish përfaqësuesja jonë ka arritur të fitojë me rezultatin 2-0, duke çuar në 6 ndeshje pa humbje, kuqezin të një rezultat ky apo statistika të cilat duhet dekada pas për t'i arritur dhe për t'i krahasuar. Tashmë përfaqësuesja jonë është një tjetër standardi, ka arritur në këtë ndeshje të sot me të shënojë Qazim Laçi dhe Ernest Muçi, dhe secili në fundin e pjesës së parë Laçi dhe më pas në minutën e 81 dhe Ernest Muçi shënon golin e dytë. Tashmë përfaqësues se sonë i mbeten 2 ndeshje të fundit eliminatore për Europianin me Moldavinë në 17 nëntor në Moldavi dhe në Tiranë më 20 nëntor me Ishujt Faroe. Kujtojmë se ishin ama mjafton vetëm një pikë që përfaqësuesja Kuqezi të jetë zyrtarisht e kualifikuar për në Gjermani 2024 për këto 2 ndeshje. Por që gjithsesi tashmë, duke qenë se edhe objektivat i arritur, pse jo të mos e mbyllim me fitore dhe me kryesimin e grupit E ku jemi aktualisht për të shkuar në Gjermani me më shumë shpresë dhe në një vazo më sipër se të gjithë kundërshtarët tanë.